Luftë ka ngrit kështu, bau! Total. A ke ti, a ke bajram ti sot? Ço na gatuj ne, edhe na bëj paçe ti ne. Ven na tregu paçe, ti zonjë po e merr në qafë këtë djalë, pik, me dhunë, po, po, jo mu më, ty në që i do ti, ti vjen këtu për shembull, edhe na thu, ja, hajde pra na bëj, pra ti tregon që ti në pak nuk je nikoqire, po ti je total falso, i bën gjërat vetëm për të duk, gjun situatat, si puna kësaj, që me ju afru këtyne, sepse s'ke mundësi ndryshe, se si e zojnë, për me ardhë me i thanë, dhe si puna, më fal, je ma e fortë se unë, nuk e bën dot ti, ti nuk e bën dot, kaq, dhe ke përdor urën për t'u afru, kjo je ti, kjo tregon hipokrizinë tane, hipokrizinë tane ti e tregon. Vazhdo, pra, Ti vetë tregon, o zot, mi në dorë, ti do të nxjerr nga shtëpia, maj. Ti do të nxjerr nga shtëpia, maj. Me koj Ty nga shtëpia do të nxjerr. Edhe i bëj thirrje ty në mos dorëzohen deri sa të vdesin Se e ke përdor këtë vajzë, e ke përdor këtë vajzë, e ke Lena atë vajzë, ajo atë vajzë ta ban 8 me 2 ty. Ajo vajzë të hedh kështu ping pong, kështu, ping pong të hedh ty. Me femën si puna jote kjo ka tregu vajzën shqiptare, e fort, merditore, ti nuk e ke idenë se kush është ajo. Ka tregu një fort që shkon e punon tamam, jo mise e dreqe e bira. Hec tash, vazhdo, lviz. Mise dreqe bira. Lviz, lvizani, lvizani, lvizani. Ky je ti, ky je ti, ja kush jeni ju, ja, më i madh i kësaj shtëpie dhe ti fitore nuk do ta marrësh kurrë. Po ja, ke me e pa, ke me e pa, ke me e pa, se vlerësojnë lojtarin edhe vlerësojnë zhvillimin. Unë jam njeri që unë i shoh gjanat me zemër dhe unë i tregoj tana gjanat. Pra, në qoftë se ju ju bini në dorë, ju dy jeni kokë në kokë. Pikë. Njëri për jush do zgjedhin shqiptar. Kaq. Pa problem, e pranoj, e pranoj. Kur do që tjetë. E pranoj, e pranoj. Kur do që tjetë. Kur do, kur do. Jo, jo, s'ka problem. Pra e ndjen frikën që unë jam i mirë. E ndjen frikën që unë që ti më ke qujt mu njeri të mirë. E ndjen frikën, e? Po kjo pra është pra Big Brother. Kjo pra është vllai i madh. Vllai i madh është njerëzit që zhvillojnë një, që i pranojnë tana gjana. Dhe unë kur e shoh falsitetin, nuk e duroj dot. Aq. Dhe një vajzë si Juela ke përdor dhe pikën e Ja, ja, ky është ekstra. Ju jeni zagar të tre, zagar të kësaj, edhe ti, ky është zagar e krye zagar dhe i joti. Aq. Ti e di që s'e fiton. Mirit je ti, krye zagar i mirit. E pranoj, e pranoj. Miri është djali kulturum. Miri i ka ba lojën kësaj. Miri është sjell mirë me mu. Miri më ka fol për tana gjana që i kam thënë. E pranoj që unë jam ushtari i tina dhe e pranoj. Qa problemit ka? A ka ne problem me fitu Miri? Do zoti fiton Miri, ja. Po ti nuk do fitosh Do zoti. Pa nuk e di ti, nuk e di. Këtë nuk e di, e ka tjetër kush Ti je vetëdijshëm. Ti je Po ma parë vendosi një person të vërtet që bën gabime si puna jeme, se një falso si puna juaj. Ti je kurbani kësaj loje, je vetëdijshëm. Ti këtu mrena do bash kurban. Ti ke ardhur për t'u degjeneruar dhe për dalë jashtë. Dhe ti je vetëdijshëm që s'e fiton kurrë, miku. Kurban do bash. Kurban. Ti je kurbani kësaj loje. Ej, kurse ti, Akoma s'e ke kuptu. Ke ba kurban. Ti je kurbani kësaj loje. Po ça kurbani Ti je kurbani kësaj loje dhe do e shohësh. Kurban ndjenjat e tua. Do e shohësh. Ty s'njohin ma. Je kurbani kësaj loje. Ti të shohin si lepurush, për të si maru. Për t'u degjeneruar dhe do dalësh jashtë, s'ke për ta fitu kurrë. Maje në vesh, llafin tim. Po e ndjeni fitoren. Maje vath vesh, maje. E ndjeni fitoren, kur s'ke për ta fitu. A tjetër gjë s'do të le? A tjetër gjë s'ke për ta fitu?